Debatet ndërmjet banorëve janë ende një pjesë e pandarë jetës së përditshme në Big Brother VIP Kosova, ku përplasjet verbale ndodhin thuajse pa e shpesh sa momentet e ngrohtësisë dhe bashkëpunimit. Këtë herë vëmendja është tërhequr nga një debat i ashpër midis Edona James, e njohur si transgjinore e shtëpisë, dhe banorës tjetër Kader. Përplasja mes tyre ka ndodhur në oborrin e shtëpisë, duke sjell fjalë të ashpra në skenë. Gjatë debatet që shpejtoi në një përplasje të hapur, Edona nuk ka nguruar të përdorë fjalët "oj gënjeshtra e katundit" për t'ja drejtuar Kaderit. Ky sulm verbal nuk është marrë mirë nga publiku dhe shikuesit, duke shkaktuar reagime të ndryshme. Tensioni mes të dyjave u rrit akoma më shumë kur Edona, në një përpjekje për ta provokuar Kaderin, shtoi mbi tallje duke thënë: "Je falsë si rrobat e pazarit që ke në trup." Këto komente ofenduese kanë bërë që situata midis tyre të marrë një rrjedh të paqëndrueshme, duke vazhduar edhe më tej me ofendime dhe të bërtitura. Madje një moment që po përflitej në media, vetëm një ditë më parë, ishte edhe një sherr mes dy banorëve, Gani Gërmiz dhe këngëtarit Blero. Sipas komenteve që qarkulluan, Ganiu e ka goditur Bleron me gotë dhe produksioni është detyruar të bllokojë transmetimin. Por më njëherë pas këtyre lajmeve, vet moderatori Big Brother VIP, Alaudin Hamiti, hodhi poshtë këto zëra, duke thënë se s'ka asgjë të vërtetë në të. "Kemi pasur një problem teknik, ndaj është bllokuar transmetimi në kanalet të Big Brother VIP. Mos dezinformoni." Këto ishin disa nga fjalët në reagimin e moderatorit. Ndërkaq vet faqja e Big Brother VIP publikoi dhe materialin që nuk u transmetua gjatë harkut kohor, por u ndalua transmetimi. Përndryshe këtë javë janë gjithsesi 7 banorë të nominuar: Alba Vukaj, Blero, Ylli Dervishi, Kader Kiçaj, Azemi, Besi dhe Blerando, ku njëri prej tyre do të lërë shtëpinë.